Kryedemokrati Sali Berisha ka deklaruar se Kryeministri Edi Rama në takimin e tij të djeshëm në Milano shkoi si shpopulluesi më i madh i Shqipërisë. Gjithashtu Berisha theksoi se Rama sot shkoi si padroni Arben Dokës, Xhelal Rrajës, Durim Bamit. Berisha ndër të tjera thot: "Në Milano Edi Rama shkove si armiku më i egër i kombit tënd, shkove si mashtruesi më ordiner që ka shkelur në gadishullin e Apeninëve, shkove si delinkuenti i arrestuar në aeroportet e atij vendi dhe të vendeve të tjera. Edi Rama në Itali shkove si pashiqi i shqiptarëve, si çubri lloviçi shifolës që sipas Eurostatit dhe jo sipas opozitës. Në 10 vjet ke larguar nga Shqipëria 1.1 milion shqiptar dhe po sipas Eurostatit ke rënditur Shqipërinë të dytën në botë pas Siris për largimin prej saj të të rinjve në 18 vjeç. Eurostati është institucioni zyrtar i BE-s për statistikat, nuk është i opozitës dhe as i qeverisë. Shpopullimi i Shqipërisë është akti më makabër, akt që te kalon barbaritet çdo pushtuesi në shekuj e mira vjeçar. Shpopullimi është krimi ytë madhori i njerëzimit kundër shqiptarve. Kur shqiptarët dhe as historia nuk do ta fal", ka deklaruar Berisha.